Në fshatin Bulgarec të bashkisë Korç po punohet për sistemimin e rrugëve të parcelave. Ndërmarrja e shërbimeve publike po kryen nivelimin dhe zjerimin e këtyre rrugëve, më pas shtrimin e tyre me çakëll, në mënyrë që fermerët ta kenë më të lehtë aksesin drejt tokave bujqësore për t'i punuar apo dhe për të bërë transportin e prodhimit. Fermerët e zonës thonë se kjo është një punë për t'u vlerësuar, pasi deri më tani këto rrugë nuk ishin njohur asnjë investim dhe ishin të amortizuara. Shumë problemi ish, dhe po të bëjmë që të gjitha parcelët është gjë shumë e mirë, se edhe ne vuajmë kur ymë, kur dalim me nga arkes. Është një punë e mirë, është një gjë e mirë. Si kanë qenë më përpara, çfarë probleme ju sillnin? Probleme si një do të balë të gropa, ishte shumë problem, sidomos me zetora të vegjel, ishte shumë problem. Nuk kaloni do të? Jo. Si ndirni të prodhime? Po me të keqë. Çfarë probleme ju sill të kjo? Silte problem se ishte balë të gropa, tashi umbushin të tëra rrugët, kanalizimet janë apur. Me karoca ikim, tashi ikim shumë mirë, që atëm, jemi të knaqur. Veç rrugëve të parcelave, në këtë fshat janë pastruar edhe pothuajse të gjitha kanalet vaditës e kullues, e siç po infermerët, nuk ka pasur probleme apo mungesë të ujit për vaditjen e kulturave bujqësore. Kanalet kullues janë pastruar edhe ka, kur fillon sezoni për të vaditur, ka 24 orë ujë. Jemi shumë të kënaqur. Vetëm kush nuk do që të vaditi. Uj, ri, kanalet plot. Fermerët e fshatit Bulgarec kultivojnë kryesisht patatet, qepët, hudhrën, misrin dhe grurin.